Kuvendi Komunal i Ferizajt me shumicë votash miratoi sot kornizën afatmesme buxhetore për vitin 2020-2022. Këtë dokument që parashet projektet me financa të planifikuara për këtë periudhë kohore, para asambleistëve prezentoi kryetaria Gimaliu. Ai tha se rritja buxhetore për vitet e ardhshme, si dhe planifikimi i këtij dokumenti në bazë të kërkesave të qytetarëve, është ajo që e karakterizon këtë kornizë buxhetore. Dokumenti që sot keni para vetes, korniza afatmesme buxhetore 2020-2022, është adresa e kërkesave qytetare, habitati e nevojave të shprehura ndër vite për reformën rëndësore dhe zhvillimin, ku të gjithë nga ne dalim të fituar dhe masim progresin në ecjen tonë përpara. Fryma e planifikimit strategjik që manifestohet në secilin nga projektet tona të shkruara zeza mbi të bardhë në këtë dokument është paraprirje e një procesi tjetër. Profil i lartë i rëndësisë publike, hartimi i buxhetit për vitin 2020-2022, për të cilën jemi vullnet plot e këmbgulës në zbatimin e tërësishëm të objektivave që burojnë nga platforma ime qeverisëse. Por kështu nuk po mendon opozita, LDK dhe vetëvendosje patën reagime dhe kritika të shumta për këtë kornizë buxhetore. Njëra nga vërejtjet që u tha nga antari vetëvendosjes Enver Haliti është fakti që ky dokument strategjik parashe ulje të shpenzimeve për investime kapitale, si dhe rritje të buxhetit në kategorinë e mallrave dhe shërbimeve. Për çudi kemi rritje të kategorisë mallra dhe shërbime të këtij buxheti. Me të vetmin qëllim që qytetarët tani më e din që ky ekzekutiv ka rritur numrin e personave me kontratën vepër në 450 persona. Dhe ngritja kësaj kategorie për modra dhe shërbime është me të vetmin qëllim që të paguen militantët partijak që është stërë ngarkuar administrata komunale dhe kompanit publike me militant partijak dhe e vetmja form dhe nga i vetmi pozicion buxhetor ku mund të paguhen këta persona me kontratën vepër është kategoria mallra dhe shërbime. Për këtë arsye kemi edhe rritjen e kësaj kategorie me 1.175.864 euro. Ndërkaq për Muharrem Sfarçën e LDK-s, ngritja buxhetore për dy vitet e ardhshme nuk është ndonjë kontribut i pushtetit lokal, por një standard i rritjes së shkallës së GDP-s. Te politikat e reja ju lutëm e kemi themelimi i qendrës për inovacion dhe ndërmarrësi. A është themelu kjo qendrë, që dy vite flitet që është themelu, apo ka më themelu? Ose, ta dima, është kjo një frazë, që zakonisht frazat janë për të karakterizuar fjalorin demagogjik, apo kemi të bëjmë me themelim. Tek zhvillimi ekonomik, ju lutëm, në të gjitha deklaratat publike të zyrtarëve komunalë, zhvillimi ekonomik është fjalia e cila përbën 90% fjalorit politik. Ndërkaq, nëse i analizojmë faktet, për shembull, kemi në vitin 2019 300.000 euro tek zhvillimi ekonomik, ndërkaq në vitin 2020 188.000 euro. Një zbritje përgjysmueme, drastike. Unë mendoj që për çfarë do projekti, edhe kur të aplikohet në qeveri, ka një rregull që para prakisht tjetë i aprovuar këtu në kuvend, se me mujtë ne e kemi interesin që gjitha këto projekti që i aprovojmë këtu, t'i dërgojmë qeverin, që ose në e merë qeveria e lecën punën e investimeve kapitale dhe një pjesë mjetëve të bugjetit komunës, tani mund të orientuhen tjetër kënë. Por projekti i bashkimit qytetit nuk ka kalu asnjëherë në këtë kuvend, është aprovuar në bugjetin e Republikës Kosovës, por ky kuvend nuk e ka ditë asnjëherë këtë çështje, siç nuk e kanë ditë as qytetarët e vet. Dhe në emërtim kështu shumë romantik, bashkimi i qytetit rrezikon që të shndërrohet në një strehimore më vonë. E antuari PDK-s Arjan Imeri e ngriti si shqetësim faktin që rolin i asambleisti nuk mund të bëjë ndryshime apo harmonizime të projekteve në këtë dokument, pasi që sipas tij, shumica e buxhetit të planifikuar do të shkojë si borxhi projekteve të viteve të kaluara. Roli jon si asambleist në bërjen e buxhetit apo është i vogël sipas ligjit, na zhvogluar edhe më shumë për shkak të obligimeve të bartura, të cilat duhet kryen patjetër sepse janë obligime kontraktuale. Nuk ka mjete në dispozicion që ne si asamblest mund t'i bortin apo t'i destinojmë ku mendojmë ne thjesht duhet pagum projekte cilat thjesht me një farformë duhet një mbulu
projekte cilat janë veç të kontraktuar në marë. E kurandën e patën përgjigjet ndaj këtyre kritikave e akuzave të opozitës, këta të fundit e lëshuan salën me pretendim që ky dokument mos i marë votat e mjaftueshme, por këtu opozita sikur dështoi, pasi që ky buxhet u votua edhe nga katër asambleistë të LDK-s, të cilët nuk e pan të arsyeshme largimin nga salla. Pavarësisht mungesës së anëtarëve tjerë opozitar, kryetari Aliu sërish doli në foltore, por kësaj radhe me një ton më të ashpër. Në fakt, për ata që kanë shtu pyetje, ata ikën nga debati, edhe përjapin një drejtim të ri qytetit, përjapin një drejtim të ri politikës, që në fakt është zbarkim i Prishtinës në Ferizaj, kjo nuk ka qenë traditën e Ferizajt, kjo nuk ka qenë traditën politike qytetare dhe politike Ferizajt, që të hedhësh vrerjen këtu dhe pastaj të mos marrësh as përgjigjet që ti i kërkon. Mirë po, nuk po mundem me kuptu gjithë këtë energji negative që është brenda tyre. Më mendoj se duhet shlirohen nga energjia negative, nga kjo akumulim, ka që madhje energjisë, frazat dhe demagogjit kanë përfunduar me 19/9/2017. Ndryshe në këtë mbledhje të kuvendit, ishte para parë të miratohet edhe rregulloria për përcaktimin orarit të bizneseve, por kjo pikë e randit të ditës u tërhiq nga ekzekutive, me arsyetimin se i duhet edhe një përgatitje më e thellë. Atë menoj që mas gjithë atë debati që është zhvillu seancën e kaluar, e do rani që me u bë një arsyetim se po tërhiqet. Se mund të mendohet që këtu ka këshilltar komunal që ndoshta motivin e parë kanë pasur për me arsyetim seancë pikërisht për me votuat rregullore ose mos me votu. Po, faleminderit e nderuar. Është mirë vetëm ta kemi. Shalini besoj se do ta keni nëse keni ndonjë propozim tjetër, nëse jo atëherë. Propozimi është që nëse nuk e di ti pse është rjek me dol drejtori. Edhe pse kemi punuar shumë gjatë këtë rregullore dhe kemi bë debatet publike dhe gjitha kërkesat i kemi marrë prej gjitha bizneseve. Mirë po, shqetësimeve shumë bizneseve që po dalin kohën e fundit, e këmë po të arsyshme që këtë regulore të shtujmë një seancë të radhës dhe të inkorporojmë kërkesat e tyre cilët i kanë ato biznese. Në mbledhjen e sotme të kuvendit komunal, u miratua edhe hedhja në diskutim publik e regulores për vareza, ofrimin e shërbimeve të varimit, regulimin dhe mirëmbajtjen e tyre.